Kryetar, si që kemi thënë edhe më herët, kjo shkelje flagrante e regula dhe procedura të kuvendit është e papranushme. Edhe nëse ka diçka që po e dhunën këtë kuvend, është pikërisht kjo që po ndodhë kështu, në aspektin formal të shkeljes e regullave edhe kjo trysni informali që pi vjen këti kuvendi nga qarqët të ndryshme. Po jo përsëris edhe njëherë, neni 56 i regulorës kuvendit thëtë që shqyrtimi i pari një projekt ligjit nuk mund të bëhet pakaluar 2 javë pune e asë më vonë se 4 javë pune nga dita e shpërndarës e ti. Ndërko që këtë leqë për amnisti, leti që diskutum pakalu asë 6 ditë mira pune, po tash po kërkohet që të afusim edhe në rëndë ditë e pakalu asë 1 ditë e pljotë, pra për lezim të dytë. Neni 57 thëtë, pas miratimit të projekt ligjit në shqytim të parë, kuvendi i ngarkon për shqytim të mëtejshëm komisionin funksional si raportus dhe komisionet tjera, që janë komisionet përhershme 4 sëshë. Pashtu thëtë që, nën 3, amandamentet në projekt ligjit mund të parashtrojt deputeti, grupi parlamentar, komisionin parlamentar dhe qeveria në afat prej 2 javësh pune nga miratimin e parim. Këtu nuk po i japim as grupeve parlamentare, as deputetve individual, 2 javë kohë në mënyrë që të parashtrojnë amandamente. Pra, amandamentimi i këti projekt ligji po bëti pamundshëm, përveç disa amandamenteve që kanë ardhë nga seanca. Edhe një pika 6, këti neni thëtë, Komisioni Funksionali Kuvendit paraqet raport me rekomandime për projekt ligjin brenda 2 muajve nga shqyrtimi i parë. Pra, po e përsëris po paraqiten brenda 2 orëve. Vlerësimet e 4 komisioneve i kemi këtu, që nga kanë ardhë që tash, të më thonë që u shpërndonë tash, pasi që hyrëm në salën e seancës, vlerësimin e 4 komisioneve, të cilat e pas kanë vlerësuar këtë ligjë për amnisti, dhe pas kanë dhënë vlerësimet e tyre për, ta dijone, ngarkesat bugjetore e kështu me radhë, dhe përputhje me aki komunitar, përputhje me kushtetut në Kosovës e kështu me radhë. Në më thonë, edhe po të keshim super komisione, nuk do të mund të abonin një gjatë tjilë. Po mënyra si po udheqin edhe komisionet, e veçanërisht të komisionet e përhershme, është për të ardhur keq, se qëfar po i bëtë ti kuvendit që po quhet i Republikës së Kosovës dhe një kuvendit të cilin të tjerë po e mbrojnë sikur një kuvend demokratik. Pra ne jemi absolutisht kundër të kësoj shpërfilje të kuvendit dhe të këti dhunimi të kuvendit dhe procedurat kuvendit. Se nëse nuk indjekim regullat dhe procedurat, atër nuk mund të themi që kemi kuvend. Edhe atër nëse këto regulla shpërfilën në këtë mas kas drastike nga këta deputet, atër vërtet qdo gjë lejohet në kuvend. Dhe qdo gjë do të lejohet brenda këti kuvendit. Faleminderit.